Pas policisë dhe krimit ekonomik është kontrolli lart i shtetit që mos hyn në kadastrën e Vlorës. Kontrolli lart i shtetit po kalon në si të gjithë dokumentat e nxjera. Punonjësit e KLSH-s po verifikojnë dosjet e 4 viteve të fundit. Një ditë më parë zbarkoi në këtë institucion antikrimi ekonomik, ndërsa në hetim janë vendosur 23 punonjës, pasi akuzohen se kanë tjetërsuar pronën e një personi në jal, duke ja kaluar një tjetri. Kadastra e Vlorës po mbahet në mbikëqyrje dhe në masa të rrepta sigurie edhe nga forca të policisë. Pamjet që i duke ndjekur në ekran janë filmuar nga televizioni 6+1 Vlora, këtë të njëjtë, dhe ato paraqesin momente të mbikëqyrjes së territorit nga uniformat blu. Përfaqësues nga drejtoria e policisë dhe hetimit të krimit ekonomik dhe kontrollit lart të shtetit kanë mbritur gjatë të mërkurës dhe sejntes në zyrën e kadastrës në Vlorë. 23 punonjës janë në hetim për shpërdorim detyre. Shkak është bërë dosja një çështje e cila është fituar në gjykatën e lartë, por ende nuk është marrë në shqyrtim nga kadastra. Për kaosin e krijuar në kadastrën e Vlorës reagoi një ditë më parë indirekt edhe kreu i përgjithshëm i kadastrës Artan Lame. Në një thirrje publike, Lame kërkoi që të ndalen ndryrjet dhe nepotizmin në sistem, duke thënë se ka marrë mesazhe nga njerëz të politikës, deputet apo edhe ish deputet, që ndryrin me qëllim që të mos pushojnë nga puna apo të ndiqen penalisht njerëzit që punojnë në kadastër.